Fakt nuk e dim nëse kryeministri i Republikës së Kosovës është konsultuar me inteligjencën e Kosovës se cilat duhet kishte një mokje koherente dhe një mokje të durë profesionale se çfarë do të prodhoi kjo situatë më pas. Por nga aspekti i sigurisë dhe nëse morëm në konsiderat disa nga provat të cilat tani më janë në publik si veprimet të konkrete të policisë Kosovës për mbylljen e bankave postare të Serbisë, të cilat janë kanë shërbyer për pagesa dhe shërbimet të tjera financiare për sërbët në katër komuna me shumicë sërbe, unë kujtoj që kjo situatë do t'i përgjigjej më shumë mund të themi Serbisë sa zbatimit ligjit në Kosovë dhe do të kemi padyshim një refanzhim të Serbisë zyrtare e cila po kërkon me ngul një situatë të rëndë sigurisht, po kërkon me ngul përpjekjet e institucioneve të Republikës së Kosovës për zbatimin e ligjit e cila të arsyetoj veprimet e saj të vënshme eventuale në territorin e Republikës së Kosovës. Neve jemi të vetëdijshëm që kjo situatë do të dëmtoj shumë përpjekjet ndërkombëtare për të ofruar siguri jo vetëm Kosovë, por gjithë gatishkun ballkanik, sidomos kur morën parasysh situatën e rëndë sigurisë për gjithësinë gjithë globin ku Rusia sidomos pas përpjekjes që SBA dhe Bashkimi Evropian ka bërë konkretisht për mbështetjen, financimin e aktiviteteve të Ukrainës në drejtim të rimorës në kontrol zonave të cilat janë pushtuar nga Rusia, atëherë neve dimë që Rusia do t'i konvendon të hapja zjarët edhe në teritorit të tjera, si që është tani gatishulli Balkanek, si që është Kosova dhe Republika Srpska në Bosnia, dhe dyshoj që Serbia do të shfrytëzojë këto veprime policore të Kosovës, të cilat në fakt policia Kosovës dhe ATK-ja me të drejtë kanë zbatuar urdhëresat apo rekomandimet që kanë ardhur nga i pari i qeverisë Kosovës Zoti Kuti, i cili siç duket edhe këtë radhë po mundohet që të përplaset me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilat në fakt nuk kanë një marrëdhënie të mirë me Zotin Kuti, është kryeministri vetëm i Kosovës i cili nuk ka shkuar deri më tani në shtëpinë e bardhë dhe se i njëjti po mundohet që të ushtrojë presion si lloj hakmorri SBA-s si garantuesi i paqes, demokracisë dhe stabilitetit në rajon, me pozitën e tij zyrtare si kryeministër, duke shkaktuar edhe situata të cilat nuk i përgjigjen politikave të Shtetit Bashkuar të Amerikës për organizimin e sigurisë në gjithë gatishullin ballkanik apo edhe në Bashkimin Evropian. Prandaj mund të themi se këto veprime duket që janë të pakoordinuara dhe gjasojnë me veprimet për vendimin e targave, ju kujtohet të vendimi targave që ishte një vendimi cili shkaktoi të tensionim të situatës deri tek organizimi një sulmi terroristë në Banjska të Mitrovicës të ku humbi jetën Zoti Elezi, në kafshin politik kurti po këmgull që ta çoj vendin sjelljet parakoshme. Opozita është e çoroditur, nuk është e qartë nëse do të shkojë me shpërndarje parlamenti apo të vendoset një datë zgjedhjesh parakoshme dhe vendi të shkojë me këtë kryeministër deri në mbajtjen e zgjedhjeve. Por mendoni që kjo situatë sigurie, mendoni që dhe ky këndvështrim i ri që ka filluar të thuhet në Kosovë që Kurti po i bie ndesh Shteteve të Bashkuara dhe ashtu siç thatë ju ndoshta është kryeministri vetëm i cili deri tani nuk ka shkuar në shtëpinë e bardhë, ka një situatë disi të tensionuar me ndërkombëtarët. Mendoni që mund të ndikojë në zgjedhjet e parakoshme apo përsëri Kurti do të ketë bazën e tij të pacënuar shkon në zgjedhje sepse i fiton zgjedhjet? Në fakt, kryeministri i Republikës Kosovës dhe subjekti i politik po tenton që të shkojë paraprakisht në zgjedhje duke marrë parasysh faktin se në vazhdimsi çdo ditë më shumë po humb mbështetjen, sidomos tek qendrimet e tij që kanë të bëjnë me çështjen e veriut Mitrovicës me asociacionin dhe Ednicën, siç e kanë quajtur ata. Ju e dini që po mundohet të mbaj fshatën nga publiku vendimin apo mund të themi nënshkrimin që ka bërë apo përpjekjet dhe veprimet që ka bërë për çështën e asociacionit dhe Zoti Kurti e din që deri sa të kemi mundësi që të tarë kuptojnë realisht se çfarë ka ndodhur me asociacionin, i njëti do të humbë mbështetjen publike që ka në Kosovë dhe ndoshta partia e tij do të mund të mos jetë edhe partia e parë. Prandaj po mundohet që para afatit zgjedhore, edhe pse Kosova në shkurt vitit të ardhshëm ashtu është e parapame që të marrë pjesë në zgjedhje, por që po mundohet të shfrytëzojë këtë kohë, të ngritë nacionalizmin siç janë këto veprimet e ditës së sot me policinë e Kosovës dhe administratën tatimore, në mënyrë që të mbajë ato votat me të njëjtën kartë, cilën ka ardhur në pushtet. Ju dini që Kurti ka përmes